këtë romancët e bikut, ka një arsye pse nuk gjisin me njerëzit se duken si të stisura. Mund të ketë edhe të vërtetë aty diçka, po fakti është që këtë romancë fillimisht u krijuan mes njerëzve për cilët asnjëri didn't care. Pra nuk ishin karaktere të cilët ishin formuar mjaftueshëm, që ne ishim lidhur mjaftueshëm that we cared me kë ata do lidheshin. Domethënë, kështu që kaluan shumë faza, fazën e ngacmimeve, fazën e shikimeve, fazën e ngurrimit, fazën e të preka pa, kalove afër meje, edhe kështu sikur u hodhën, edhe tashi unë s'po them që kjo s'ekziston jetën reale, ëh, ndodh ky lloj agresiviteti, sidomos nga ana femërore, ne kemi pak të vështirë ta përtypim. Po që është padyshim. Edhe tashmë me brezat e Gen Z-a njerëz fare. Ka problem, por televizivisht ajo çka dimë ne për romanse, çka duam të shohim dhe çka po shohim, se di si. Pra nuk e di domethënë si gjell pa krip. Dhe kjo e Romeos me Haidin, që sikur pëlqejet më shumë, pëlqejet dhe fakti që Romeo në njojën, edhe Haidi dhe paka shumë të dy janë gati njësoj, këto nuk kanë dyshime që nuk kanë, të dy janë agresiv njësoj, dhe me thënë, janë të dy të dhën njësoj. Nuk është si i bardhi që flej gjumi dhe ajo, apo nuk është si Ilnisa që bëjt gjelozë për gjithë shpinë që ditë në dytë, që këto e kanë si duke si më naturale. Kjo gjëja e tyre. Po prapë të këta të dërët, si kur ndihet aji qëllimi, që duhet të zëtë dikë. Ndihet! Pa tjede që mund këtë qëndë dhe i banorve viteve të kaluara, po puna është që mos t'i ta që ledzushëm, kjo është mëncuria. Nuk e di, ishala më vanë, nuk e di.